Pues es que vamos por una. En el tri, en la estapa, más tuve siete, no me ni dos me puse grúa en gaveti, grúa más per cropi, grúa está en la de diodi, de la reza en periósna, a tu esco en gran. Ski respecto, respecto a una, mas mandó si es respecto a antiguos periósna. Pues respecto ni se pigrúas. Pigrúas ni se respecto, a ver, delta en familia, en bajada, en chat, en... Aquí ni pos vas a la gente, ahora vamos a marvés, esto se me fue muy bien. Yo me como grúa, pues yo, pues ya, Dhe me bëjt me mëjt krypë në une? Po ja, se... Gjithë mund mire këni kalima? Gjithë një mire, gjithë një mire. Pas ma shumë i një shtikurin i kanë tria tash, që i një plash? Po, jo valoj qyre ko. Po jetë ako, baticas, baticas, që një shumë, edhe tri, edhe djetër, po jo qëllim këshia, jo mendimit këshia. Po du më thonë, vesh për jetë, sa ma mirë me bëti qysh. Unë e kom pënu 5 vjetë Gjermoni, jom këtu këtu krypë 2 vjetë, jom pësur gjenan kombinatonit, kom pënu 30 vjetë, deri jom dalë 5 janë. Sot jam pension, a ke pension, s'ke pension, kjo ndim sociale. A, veç me nëmune dhe një vlo. Motra s'ke po, sa? Motra jo, veç atë aty. E që është na i mirit në të mundësit e tona. Maj madhje kon t'ja vlo? Ja, vlo, maj madhje. Kon për nejse diferent 3 vjetë, këmi pas 3 vjetë, jo ma shumë. A, bo, nëmune në kumri, nëmune më ka dek 32, me nëmune një mërit, edhe, që më thonë, aja mundësit e sojna neve, në kanë put deri që të kurim e bo mosjes madhore. Babën bësh ve më bësh si figurë, bësh si figurë, s'u nin njëri thuj kur e sen një herë, se nuk e mund më bashum. Se baba më ka dhënë pas tenisi, nuk e mund 47. 4 vjet sikom bosh ti ota bile. Nat ko. Pse ka vdekur ashtu si ri? Po ta shas vet nuk pëdi se kë mosha i ka pasur në 37 vjet 40 atë ko po. Atë në konkurse të jetës matra una para se pas mua pa ana ka puna ka dal punë ka atë të bie. Kam mjeksis ka pas. Kush u kujdes për juve? Vet nëna, nëna. Vesh nona ju ka dojnë? Vesh nona, s'kemi po aske t'i nasi t'e konë. Naj, mi gjallohet? Mi gjallohet e konë po për vjeti, po s'kam posë edhe ata bolë për vjeti, e konë për neve. A ke mujtë më shkullu? Më shkullu, dheri klasën e teti më shku, pikëve së teta në më nuk e konë vajtë umane në shkullën. Kushtet i shina si sujë në thonët, që s'kish mi mundësi. U deshke me banu në Gjilan, se Gjilani piktu i t'i ka 10 km. Edhe u deshke me pot bukën dhe zirë për një java, që ose me morë pishpijes, ata kushtet sishin edhe, u deshke me ndërpim në shkullën. A i mërzit pa që tu dasht me ndërprejtë? Po në shko jo mërzit, po s'kisha që me bon, pa qare. Me si ishin kushtet ato, deshke... Me qka janë ise mu marë tani ma s'kisha? Se e të fillim për 8 vjeqarët, me bujësi, jom shku ushtarë, kom kry ushtrinë, jom kry për ushtrisë, kom lejt një vjetë dy, jom shku në Gjermani, kom punu 5 vjetë, jom kry të rapi Gjermani. Qështë u gjinë në Gjermani ku shkova atja? Po, qështë? Qështë jetë gjeta, po të probleme? Po, jo, jo, me punë, me njerë ju shumë drejtë, pikë lujtë maroni punë, po du më thonë, adje kom posë punë dhe caktu, mi më shkunë, ja që kom punu 5 jetë, kom kom tribu di shka përtu, që në vene kom rje me Gjermani. Kretve? Kretve, me që piqë të vitë e deri të evlavi të asërë, pëse i ka dikon 5-6 metra. E më nëjët me të në Kosovë, me në Kosovë. A i këtu ka me të në Kosovë, Po, vëllavi madhu kënë si baba, me vezamen sërë baba e ka zamen su. Deri sot ju, më sot së pëdijë kush e ma, kush e vogër, e së përpora, kënë që kështu. Pse pas ka ndryshu senet sot kështu? Po, së pëdijë që shka me thonë rëgjës. Me thonë pak pasu një nja, dhe së për dokumentoj. Gjëlezia pak ma e mollë, sërë që atë herë. Me zazdive, ha? Po, përgjësin popull, përgjësin popull është ma shumë, përgjësia. Përgjësia, ose, pse, A pasonia po ndikon asë që se tek, e qështu. Ta një Sovjeti ke pas kur je feju? Kur je feju i kom pas 24 vjetë. Qysh erë puna, bas? Qysh a me mëset? Me mëset, me mëset atërë, kur ku a me mëset, po me besim, me dashami, su që se përdojra pak më herë fjoren, që rrëth i ka ndiku që të porit, sot ke ndikon në kej tjetër është. Po do kushërin e tonë e në këtë batume në të fshatë, të në qashtu ka arë biseda, jenë rejët e kanë dikuere. E ke po ma herët? Jo, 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 ma herët se kom po. E atë vetën batë apo dënë më martu, apo vështë kanë fejuve? Ja, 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 po ja, po në vetëm, kon ajo që kom desh me mi bon ato, se kërë se në babës kom po, në una mësi, në una na, në una kem kejtë. Sa ke nejti feju? Një vjetë e gjysë. Gjatë aty një vjetë e gjysë, a ke bli hardë që tojnë miqunuses? Ja, ja. Po jo, ato po, mu përgadit për dosë, mu për ato vjetë që që kënë këtu një herë, që kënë këtë qështu. Jënë përgadit vjetë e gjysë, kemi punu, shkanë punu ata. Na këmi kontribu me para, ata kanë punu, e qështu e në kryda to.
ku ajo mu kanë bë muzikë. Çfarë ti vjet e gjysë sa jeni kont pe ju? A e ke pon ai her? Shuo se na? Jo. Jo familjen tjetër, po ashtu se lu. A kishte që me ditë kush është me po? Po e kishte na besimin, ojmë se kishte na rrethi familjarët me matu, nuk kom kohë, më thonë që më vani pa besum na detim, jo. Jo, po kështu prej kur ishte sot? Jo. Tani pas kur u martuva, a bën dasma cikëtine herë? Dasma në morin, kun atëherë dasma të kun matë. Ma ndryshe se sot jenë kanë bu hotele, sot për jetë dy cifta me një familje, a këtë njëherë në kun me halla, me mesa, me nipa, me keqen kontruqe dhe. A sot bua dasma bërë për dy vetë. Për menimin tënë, ma mirë procesi martesës se atëherë, apo tash që shto? Po që tash të u ma letë, se parja është. Se unë e kom një gjallë për ju, më bën dasëm të kur ka mas 2-3 muje, nuk po do kërkon me duhet hec, për bën hotel, për pagun hotelin, për pritin kejt, për këtë shpes, nuk nësë për pas për darës, për hec, ma i letë pak, a këtë në herë një javë, dhe jenë mytën të u pregadit. Ma apru mundësit, ma apru jenë për të... E procesi njoftimit mes shifteve bas, ma mirë me mësit, si kur atë herë, apo si ta shi po njoftohen dhe? Po zoro mi barazu këtu, shamo se atëherë jenë konë do besime pak më të moja mes familjarëve, mes babës, nënës, prindëve, rrethin, dikën, ka ndikue që jenë njohë sa ta kudo me kaketa. Sot për ju e të bojza dhe gjalli, nisa ta pajtimi dynë, po vetë që ta dy pajtujnë. Ta që së pajtujnë në shtasë një, se dinë. A i shola bëhet mirë, më ratu i tene, amo, nuk e disë sot, anë edhe shkatrime, po ka sot më shumë se atëherë. Pse batë po menon që po ndohën sot ka shumë? Po sada, po që demokracia e tjepët nuk o kërkun e mirë. Demokracia tjepër, pëse ta është halau pa u martu, po lypin kushti, kom një të thonë që se më në nuk jam që jam të shku mingu ata, po lypin kushti, ato të dhe kushti ti, kur s'ka pa di hava kushti. Bac, po për shumë, që këtë një herë edhe pëse jenë martu e jonë pe ju me mëset, e ke di që ato ka me dek qaj ropë, ta është po shien e po martuhën vetë dhe apet po dohën. Po qaj e dhe qaj e ma kjetë jonë, qaj e ma kjetë që vetë po pëjtojnë, kejta pi kompletojnë vetë edhe mas mami apet po shkatruhën. Kush më nënë që fajtor ma shumë, që ka ka djemë? As, mon me dy aty, vesh pjesë e që pëse të fjallë popullohet në besë bujt e gruës, as 50% nuk i dinë mua bjetë e gjimja. Se janë ata dy që i vendosin, pajtim apo shkatrim. So e i knoshin me qikat edhe me djemë të studit? Te i sot shumë falimini, për të mirë të kom fjallë. Po, së fjallë për të përgjësi. Po s'po di bëshë, ma thonë se shumë keqë me komentu, a di që si njehe nuk jam demografien, shumë keqë me full. Për të mirë kisha dit me full. Se i di se që është jonë dhe ku jënë. Po më bëzë që po shë e jënë televizor? Po në televizor ato, po që ashtu ato. Më më jënë keshë në poplin tonë që po vritë në gjësë. E pëse po vritë në ta? A beri se kërkëpës nuk shkonë burkë për që. Me vroni njëri. Qak në dasha mi e ke posë 6 jetës. Edhe më vro, edhe më që me shku në burkë 20 vjetë. Unë nuk e shënë bashkëtarë së ishma të që e ka po për një punë të vogët. Po s'po duket po, hi, s'asë ditën e mirë, me se prish jetën tonë, edhe me se që ma arena. A mo që, vjen jetëa që shu, ta na, nuk jënë këtu të mira. As kur që s'kanë me konë, as kur s'kanë me konë, po që po ndodhin e neve. Ti vetë, që ke që jetën me shoshën tonë? Falim një është, me ole mirë mirë që sot jetë vetë në dë, jënë një kom rritë kejtë, jënë për ju kejtë, ma tu vjen kejtë. A ka dalë krah gjithmonë? Po gjithë një, po gjithë ka më puna. Jeni tri, jeni nështë pa martuve, që sefte numër një duesh me posë gruën nga veti, gruja me të përkropi, gruës të në delë djali, delë rresin për jashna, ato e shkojnë nënë. Ski respekt, shpeta une, mësë më ndoj që së të respektojnë dikush për jashna, pas respekti njësët për gruës. Për gruës njësët respekti edhe delë të në familje, në bëhodën, në pëshatën. A keni posë bas në hana kjala, në mësë marvesh, e shtë që mësë me pojë dytë dhe? Jo, përme ka me gruën, bë jo, bëja, nuk njerëzuar, ajo. Do të dinë me mojtë kujtë për une? Po ja, është kjojnë. Gjithë mund mire këni kalima? Gjithë një mire. Pas ma shumë një shpikur një kontria tash, që jeni pjohë? Po është gjo valoj qërë e ko. Po jetë a ko, batica, që një shumë, edhe tri, edhe vjetë, po jo qëllim këshia, jo mendimit këshia. Po du më thonë, vesh për jetë, sa ma mirë me bo të qyshë. Unë këmë përnu 5 vjetë Gjermoni, jëmë këtu këtu kry 2 vjetë, jëmë pësur Gjilan Kombinatorit, këmë përnu 30 vjetë, deri jëmë dalë pension. Sot jam pension, a kem pension, s'kem pension, kjo ndim sociale. Sa fëmi keni bo, pash? Shtatë, dikom shtatë. Krejtë kjo jashtë? Krejtë, jo, në vështë të bojtë dhe kom që të një 4 km piktu, se si e ke për johëna. Sa djemë, sa qika? 2 djemë e 4 qika. 6 fëmi ka? 6, për johëna i kom.
Ma shumë e ka një lidh me qika me djem pas? Po, qërë e ka. Po, djem t'i ka ma 30 qikat. Djem t'i ka ma 30 qikat. Qikën e mollë e kom 45 vjetë, 76 përsta, jo. E tani unë ma 3 gjallë, është i 30.000 mollë, i 30.000 në rënë. E ma të bugën e kom gjallë, ajo në Fransë. Bac, kur i dha qikat a u mërzite, që shtë të dë? Po, sa jo mërzit që a që dhe më gëzu. Në një mënyrë. Se bac? Po, pse, si cili e do jetën e vetë. I shola, veç kom thonë i shola ka fatë dhe jetu e mirë. Se për prindë do është veç mi po mirë. Në kërë thonë dhe me thonë, ti opi ta yshej ta asile. Për prindë në yshimi i të mive që shpo jetu e da janë mirë. Qa ta më asë? E djemë veçuar të una me shku jashtë? Unë këtë vërë vetë i kom qitë me pora qësë. Me visa qështu. Pse bata si patët kushtet? Po që, po që, ollo po të kam zhe. Gjallin e marë, para 15 vjetë, punëshim të dytë, mas nuk të minerë. A i ka po një 7-18 vjetë, 20, punëshim të dytë, një jetë e bëshëm, po ishë maj modhe aji. Edhe pi thonë birën të amont menja me jetë gjithë ka hetë një ka. Se sëtë kushtet e tunë, për shëtë që 5 vjetë besh ma kesë e ma mirë së po bomi. Ta shë je maj modhe, edhe ty të jesin mërë, kjure njesë e vdes, për gjithësi të jesin ty keta. Edhe hetë. A një tha, po këshurë që këtoni, që ndashtë në zirë, ja, ja, dhe shumë. Këshurë që e një vijës ti me balon me për dy orë, mu kry puna. Po kështon, ako, njetë kështon, unë po du për dy orë me bitis punën. Ko shka ishtë ti të në mendoja, që sa kom hargju. Edhe qashtu, i ka rene, qashtu ka kry, o shku, ka jetu, o për, ka punu 40, o dhe ka, e ku përju dytën vojzë, se mund dhe o kone martume. Dytën, tretën, Për thëmë gjallë bërë kua është e juve të të ashti. U për juve dhe gjallë e ka mund nuk të një ka 3.000, që e jetë anë, që e një është. Kam dhe shpi që një vjetë, pare një muje ka ishpi të rej vetë. E një për s'kem se e mund. E kur e për cilë dhe kërë anë i baca, që shumë njive? Shumë keqë. Më zdi që së dush, po kushtet e jetës, ma mirë në të fillon e punon, se unë slash ku punu vjetë të jetë. Ja, ja, ka djetë, me mësite ka djetë bërë të një. Mas, jo, jo, nusën, masë ne, mas tri vjetë e ka ma nusën, a katra, me si ka bëdetve, të uorve, e ka ma nusën pikë hojtë. E kjo një hajë tjetër? Kjo ka pi Shqipërinës. Kjo ka pi Shqipërinës. Kjo ka shku, që ta është 25 maj, i bënë 10 djetë që ka shku. Pa orë asë njëherë. Kërso orë, ka orë për vitri që ta është ti, po 9 djetë s'ka orë thisa s'ka pas letra. E ka rreni ka bodetrat, edhe nusën u feju pi Shqipënisë, pa nuk jetë bashketu e me nusën, atë dasën po kanë qef me botash. Pi kajtë e nusën? Pi Shkodrës. Edhe tash në ndojnë mas 2-3 mujtë e marrë me bodasën këtu. Edhe ata mirë po nuk jetu e dhjumë konu në 4-5 herë, më konë të takë, më jetë kejtë e këmë vizitu, mirë janë të tonë. Edhe 10 vjetë djali su konë kur? 9 vjetë, 9 vjetë, 10 vjetë i bënë majë që ka shkua, që 9 vjetë së konë iqë. Qysh i ke ka luk të 9 Në atë shtohë dhe pas një, po, unë e përthom, jëmë konë i vetë, në ta bëjt jetën matë mingër ata, në stilion që të se, po të peshen ju vetu, ja shkën në vijim 200 euro, ato një që një shkën rrugë dhe shatëhon, e shkën për shka po përdojnë. Kushtet e jetës i kanë matur, se jo që kemi posë që. Jo që kemi posë që. E kur erbac mas në një vjetë, që shtë dojkë djali, a e shë rritë që thonë? Jo, be, une para 5 vjetë jëmë konë e kumë po. Për mu së marke interesant, po më rrjeti vetë këtu se ka njo, gjenerata vetë se ka njo, se dhe djetë më voja, u shku 8-10, 19, ku e gati 30, bilë po ka të për një shaj vjetin, jim nërë tha pe këshyri, edhe pi fulli, tha pis leorti, tha po bënën që pepyti për një lokal këtu dishka. Dikur, tha ku ja ku njës me kesh, atëherë thonë ka njo se ku shumë. Gjenerata vjetë, e gjenerata e shkullës. Por, Po të vjen bat skeç për njerëzit që po ikun e po shkojnë. Po keç, unë po thom keç për të vjen ka orë, jes për të hujt. Po po kujt e bëhet për shenjë, pse jeni ju të punuve, ju e merrni rrokë, sa merrni punë ju, jo, po në sun plëson ti dëshira që shkice. Kush menon që fajtori kryesor që rini apo ikun e po dalin? Po, si e na, pi mas lukte të kre, po dhe zbor me fuel, po fuli. Unë e kom punu 30 vjetë kombinadoni, kur dritat nuk jenë shtuk. Na ditë ke kanë punu. Së gjenë mshirë kreta. Tekstili që të kuat të cërë edhe vive këtu të katra organizohet e në konë, jenë konë 2.000 punëtorë, 81 i ka posë. 10 minuta i bëshna, këti ka 600 metra i venë, 10 minuta u bëshna të i dashnë me kërë pi aty, se qa s'ka lëbëla këtu pra në rrimi, do të hi, do të dollë.
e sot i skosta dikon 200 pëndur, këta të organizata se e dikon 200 pëndur. E kërkush nuk e se nëmenë se ma mirë se venyt, me pot një rrug mesatore me jetu, ma mirë se venyt nuk ka. Po shteti se na unë pse komponu kombinaton 30 pse bien zero kombinoti do unë kur më bason buta më bason buta unë kisha thonë ju pse o koni gjall dhe që na 700 pudor që më mor rrug plus që kjo komun ka ka prodhu don nora në vitri ka që po e ka që donin ka mor pore për një vjet ka kanë duhet i jetën e sot i sko. Me pos mund si bashkë të vetë me ndryshu dishka me përmirësu dishka për mirë, që kështë e bo? Pos, po unë së bëjmë me bërë kur gjo bërë. Shambull për marë? Po se së në bërë kur gjo, së bëjmë. Së përdi së bëjmë që me komentu këta që unë asë nuk e më pozit, asë se më konë pozit, bet po thëmë që që konë kushtet e dëherë me së djenë rënë zero. Qëpar këshile ja u kështë edhonë, kejtë rinisë që po... Që... Po dojnë me marrë rrugën e grëbetit. Rinisë kështë thonë ma mirë me mujtë me nejtë këtu edhe me gjithë vetën të kur me punu ka pak, me pas me punu ka pak. Po për kushtet e jetës e këtë kusht nuk e rishonë venin e vetë se qyra përse na porrimi që tu. Në shpjeta une. A përbërzit një ju dy pleqë që jeni me dhe po, vetë? Po mërzit na që jom vetë. Po nuk mërzit na se nuk e kom prisë mi ashtë i gjoni durën kërkujnë e se sot. Sot si më, se nuk e bërngojnë a kiti as kisa njës. E i ashtë i ndurën të ku e thot bashkë atë herë A, se ndesh marrë, hajde për 200 euro punon. Së kur jam kanë bu i di, rrasë, për 200 euro hajde ndesh punon. E për që atë e këmë që më smjeht i duhet ndikuj se ju t'i s'kom pas mi pas smiru në nipa t'i këmë. Vete, 6-7 metë janë me nipa, me gjemë, me cika, me kejtë kejt për joshna. Nipa pas këtë në po, nipa e mesa. Nipa e mesa, jënë po thëmë 6-7 metë në kejtë. Sa i lëdhë me ta bërë? Po mirë beshë omurë që para 2 jove në konë që të pushimin e rasë. U veç i këshyri veç, thëmë mës vrohën, adi mës rehe në vete, se këna në në të bëjë, a duhet se ajë që të një në si. Ma e vërtit është, ma se vërtit është, pse, në shta përshmin e misë kom pas kohën me ka duar deshirën, së ajë duhet dhe me nekë, me ta, a me një pa po, se me një pa që së punë e kur gjonë. A i bjen pishë më matë që s'ke pas kohë, që s'ke da kohë për fmitë e të duhet? Pa qysha, më të mëne, jë më shku në gjonë, në saba në punë, kom përnu deri në tre mu ka dishë me shku të orë, se mu e lëbesh me një drejtim, nuk ke mujnë me mbi e tu bërë sa duhet. Po dhe është edhe bujësien, edhe punën e venin e punës e që të ta për me bërë. Që kështë pjeku marru pa 30 vjetë me materiat port. Sot a mu në marrë një shpi me materiat port, këtu me Kosovë, ju me Gurbet. O shtirë, njëse e martanë, s'ki ku e qëtë. A që ta martanë, po duhet edhe jetë, mi amusur dikon. Qështë? Qa për ta mërë mërë, mësë e logaritë tuar, po gjithësishtu, qa për njënë, qa për shë? Po, sa të qërë e kohë, kanë dushu për rasonat këte, kanë dushu rasonat shkollimi, kultura e këte, nëse ne. Morë ka ma pak, karakter ka ma pak. A ju ka hupë morëja, batë që? Po, morë dhe morë, ju ka hupë karakter, ju ka hupë, qështu. Pse po menon kështë që u arë puna? Po, pse demokratia e tyje, për të shpëtë Jon për demokraci, ama demokracia ka kufin e na jemi dojt para Europës e kemi shku me demokraci, a me punë si jemi i kërkun. Bac falim dirit shumë, e na faqë se na shtakurë. Jo, s'ka gjo, falim dirit për juve.